Njëja reciproke po vazhdon të jetë një nga pikat më të kërkuara gjatë procesit të dialogut Kosovë-Serbi, e një normalizim të raporteve nuk peshe si dërguar i posaçëm dhe koordinatori i qendrës për angazhim global të Departamentit të Shtetit, James Rubin, pa njoje. Zyrtari i lartë amerikan i cili luajti një rol të rëndësishëm gjatë luftës në Kosovë, thosë se aktualisht ka shqetësime për mënyrën se si qeveria e Kosovës po luan rolin e saj në aspektin diplomatik, duke mos përmbushur kërkesa për krijimin e asociacionit. E në lidhje me këtë temë dhe kërkesë për asociacionin nga ana e Serbisë në një prononcim për Bota sot, ka folur veprimtari nga Gjermania, Idris Zeqiraj. Ai thotë se njëja reciproke ka qenë sugjerim aprovues nga presidenti Biden. Zeqiraj shpjegon ulësi dy gabimet që Kosova bën në lidhje me asociacionin, këngulja jo nekoshme me sugjerimin aprovues të presidentit Biden. Dialog me njëja reciproke do të ishte baraspeshuar me obligimet që ka Kosova në trajtimin e barabartë të komiteteve pakicës në Kosovë. Në gabime tjera të radhës që bëri Kosova lidhë me të ashtu quajtërin, asuacioni janë, Kosova ka qënë dhe mbetet një etnike. Por në dërkomtarët i leqarë kungullën dhe dhunë shumë e bën multietnike, në letra me qëllim që të favorizonin kryesisht pakicën serbe në Kosovë, pra nuk duhe pranuar të biseduaj për asuacionin një etnik, dhe për këtë duhe referuar kushtetutës së vendit, e cila përjashton çfarëlloj asuacionin një etnik, kryeministri kur t'i bëri një propozim logjik, ta bëjmë asuacionin siç e bëri Kroacia për serbët e saj, nëpse në krahasim me Kroacinë, në Kosovë serbët janë pakicë minorene.